Njëmë gjesi të ndëruar dhe lëshikues të drita televizion të jemi së bashku në emisionin What Happened Today, qëfar ka ndodhur sot. Data sot shënon 7 maj dhe ne kemi përgatitur disa informacion në lidhje me ngjarjet më të rëndësishme që ka ndodhur në këtë datë, ku ju ftoj që të ndiqni. Ngjarje 1946 është themeluar kompania Tokyo Telecommunication Engineering, e cila më vonë njihet me emrin Sony. 1663 në Londër, në patronatin e mbretit Charles II, është hapur teatri i parë. 2010 Partia opozitare konservative filloi shumicën e votave në zgjedhjet parlamentare në Britaninë e Madhe. Lindje 1833 Lindi Johannes Brahms, kompozitor gjerman. 1867 Lindi Władysław Reymont, shkrimtar polak, nobelist. 1901 Lindi Gary Cooper, aktor amerikan. 1919 Lindi Evita Perón, politikane argentinase. 1923 Lindi Anne Baxter, aktore amerikane. 1941 Lindi Latif Susuri, shkrimtar shqiptar. Vdekje 1636 Vdiq Santorio Santorio, mjek shpikës i termometrit. 1915 Vdiq Albert Hubbard, filozof dhe shkrimtar amerikan. 1947 Vdiq Jani Minga, nënshkruas i deklaratës së pavarësisë së Shqipërisë. Ndërkohë kemi përgatitur për ju biografinë e Thomas Cruise, i cili ishte një aktor dhe producent amerikan. Ai është një nga aktorët më të paguar në botë, ka marrë vlerësime të ndryshme duke përfshirë një Palmë të Ardhmëri dhe tre çmime Golden Globe, përveç nominimeve për 4 çmime Oscar. Jeta e hershme dhe edukimi. Ai lindi më tre korrik të vitit 1962 në Syracuse, New York. Babai i tij ishte inxhinier elektrik Thomas Cruise, ndërsa nëna e tij ishte mësuese Mary Lee. Ai ka qenë i martuar me aktoret Mimi Rogers, Nicole Kidman dhe Katie Holmes. Cruise ka tre fëmijë, dy prej të cilëve u birësuan gjatë martesës së tij me Kidman, ndërsa tjetra është vajza e tij biologjike. Në total ai ndoqi 15 shkolla në 14 vite. Cruise kaloi një pjesë të fëmijërisë së tij në Kanada, kur babai i tij mori një punë si konsulent mbrojtjeje në Forcat Armatosura Kanadeze. Më pas, familja e tij u zhvendos në fund të vitit 1971 në Ottawa. Ai filloi aktrimin në vitet 1980 dhe bëri përparimin e tij me rolet kryesore në filmin komedi Risky Business dhe filmin aksion Top Gun. Vlerësimi kritik erdhi me rolet e tij në drama The Color of Money, Rain Man, The Born of the Fourth of Money. Si një yll kryesor i Hollywoodit i viteve 1990, ai luajti në disa filma të suksesshëm komercial, duke përfshirë dramën A Few Good Men, Thriller in the Firm, filmi horror Intervistë me vampirin dhe romanca Jerry Magnor, të cilin fitoi një çmim Golden Globe për aktorin më të mirë dhe mori nominimin e tij të dytë për çmimin Oscar. Që atëherë Cruise ka luajtur kryesisht në filma fantashkencë dhe aksion, duke vendosur si një yll aksioni. Ai ka luajtur Ethan Hunt në 6 filmat Mason. Në vitin 1996 deri në vitin 2018, rolet e tij të tjera të dukshme në zhanër përfshin Vanilla Sky, Monitor Report, The Last Samurai, Collateral, Night of Day e të tjerë. Tani do të kalojmë në rubrikën Edhe Shëndeti. Sot kam përzgjedhur për të folur rreth vlerave ushqyese të frutit mami. Ndërsa njerëzit njihen më të interesuar për përfitimet shëndetësore të bimeve të panjohura, frutat mamej po marrin një vëmendje. Ky frut ka shumë emra. Emri i tij shkencor është Pyrrhus sapota. Fruti mamej
është një central elektrik i vitaminave, mineraleve dhe lëndeve të tjera ushqyese. Mund të siguroj këto përfitime shëndetësore. A i përmban shumë fibra. Fibra në dietën tuaj kontribuojnë në shëndetin. Fibrat në dietën tuaj ndihmojnë pozitivisht për të humbur peshë. Shëndeti i indeve. Karotenoidet janë substanca që u japin ushqimeve të caktuara ngjyrën e tyre të kuqe. Në të portokalli dhe të verdh, ato janë gjithashtu antioksidantë të dobishëm që mund të parandalojnë dëmtimin e indeve trupore. Siç mund të pritet nga ngjyra e thellë e frutave mami, ai është mjaft i lartë në karotenoid, të cilat gjenden në këto fruta në formën e alfa-karoten, beta-karoten dhe likopen. Përmban gjithashtu litoin dhe zeaktin, të cilat përmirësojnë shëndetin e syve. Parandalimi i anemis. Anemia nga mungesa e hekurit mund të ndodhë kur dieta juaj nuk përmban mjaftueshëm minerale. Hekuri shfaqet në dy forma: hem nga burimet shtazore dhe jo hem nga burimet bimore. Krahasuar me shumicën e bimëve të tjera, fruti mami është një burim i pasur i hekurit dietik. Ai gjithashtu përmban vitamin C, e cila mund të ndihmojë në përthithjen e hekurit jo hem. Hekuri në frutat mami mund të jetë gjithashtu i vlefshëm për jo vegetarianët që po përpiqen të reduktojnë marrjen e mishit të kuq. Gjithashtu, ata janë një burim i mirë i lëndëve ushqyese dhe mineraleve si kalcium, fosfori, hekuri, kaliumi, magnezi, të cilat ndihmojnë në përmirësimin e shëndetit të përgjithshëm. Gjithashtu përmbajnë dhe vitamin A, e cila luan një rol të rëndësishëm në përmirësimin e shikimit, dhe vitamina C, e cila ndihmon në luftimin e radikaleve të lira, është një antioksidant i fuqishëm, gjithashtu ndihmon në prodhimin e kolagjenit. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin shqiptar. Territori shqiptar për ditën e diel parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me kthjellime, vranësira kalimtare dhe rreshje të pakta shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 6 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 23 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare, 1-9 metër për sekond, në drejtimin veri perëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 14-23 gradë Celsius, Kukës 8-16 gradë Celsius, Peshkopi 13-20 gradë Celsius, Tiranë 14-22 gradë Celsius, Durrës 16-18 gradë Celsius, Kavaj 17-19 gradë Celsius, Elbasan 14-23 gradë Celsius, Berat 13-22 gradë Celsius, Korçë 6-16 gradë Celsius, Vlorë 16-20 gradë Celsius, Gjirokastër 12-19 gradë Celsius, Saran 17-23 gradë Celsius. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin e Kosovës. Territori i Kosovës për ditën e diel parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe me diell. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 10 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 22 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare, 1-3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovicë 11-21 gradë Celsius, Podujev 10-20 gradë Celsius, Skënderaj 12-10
deri 21 gradë Celsius, Pej 15 deri 20 gradë Celsius, Prishtinë 13 deri 21 gradë Celsius, Gjakov 12 deri 22 gradë Celsius, Malishev 13 deri 21 gradë Celsius, Gjilan 13 deri 21 gradë Celsius, Ferizaj 11 deri 21 gradë Celsius, Kaçanik 12 deri 20 gradë Celsius, Prizren 10 deri 21 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, ky është gjithçka e përgatitur në këtë emision. Ndërkohë, ju ftohet na ndiqni në rrjetet tona sociale, Instagram, TikTok, Twitter dhe Facebook. Gjithashtu, nëse dëshironi që të na ndiqni live, mjafton të klikoni në webdrita.tv. Kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë emision dhe ju ftohet të ndiqni programacionin në vim të Drita Televizion.